Një ndërprerje papritur dhe përgjithshme energjisë elektrike është regjistruar në orën 12:35 duke prekur pothuajse të gjithë territorin e Spanjës dhe Portugalisë. Sipas raportimeve nga El Debate, vetëm Ishujet Kanarie kanë shpëtuar nga kolapsi, duke sugjeruar se ndërprerja ka goditur kryesisht nga dishullin iberik. Përveç se energjisë elektrike janë shënuar probleme serioze edhe në komunikimet telefonike, ndërkohë që burime të ndryshme flasin për një ndikim në rritje që tashmë ka përfshirë edhe pjesën e Francës jugore dhe disa rajone në Itali. Në Paris për momenti furnizimi me energji mbetet i qëndrueshëm. Në Madrid situata është përshkallëzuar me mbylljen e bizneseve në disa zona përfshirë lagjen Salamanca, ndërsa sistemi i metros është ndaluar tërësisht, duke detyruar autoritetet të evakuojnë pasagjerët nga vagonët. Furnizimi me ujë është gjithashtu i prekur, por spitalet kanë arritur të ruajnë funksionimin përmes turbinave me erb. Zyrat qeveritare nuk kanë mundur të japin një shpjegim zyrtar për situatën. Presidenca e qeverisë spanjolle ka deklaruar se për momentin mungon një arsye qartë për ndërprerjen, ndërsa edhe operatorët bërthamor janë të paqartë për shkaqet. Red Electrica ka bërë të ditur se ka aktivizuar planet emergjente për rikthimin e furnizimit në bashkëpunimi me kompanitë energjetike, duke theksuar se të gjitha burimet po i kushtojnë analizimit dhe zgjidhjes së situatës. Ndërkohë kompania kurudore Adif ka pezulluar të gjitha shërbimet hekurudore në vend. Burimet e afërta me hetimet kanë bëhuar se nuk përjashtohet mundësia e një sulmi të koordinuar kibernetik, duke patur parasysh përmasat dhe papriturinë e incidentit, si dhe ndikimin në sistemet e komunikimit dhe infrastrukturat kritike. Hetimet janë në vijim dhe pritet që autoritetet të japin më shumë informacion gjatë orëve në vijim.